Si që ka ardhur në hadith të vërtet të bekuar, i thret ata të cilet janë dashur për hatër të madhit Allah, të bareke vë të ala duke ju drejtuar e duke ju thanë, أين المتحابين بجلالي اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي كيان أتات سلت ينداشر پر رزان تام پر داشرين دا پر هير تيمين لدوين أتا ساد سدوتي فسنن هيين تيم اچ نكا هيت يتر ditën e gjykimit pas hijes të arshit të madhit Allah Azza wa Jall. E kjo do të thotë se ata kënaqen dhe nuk ndjejnë asnjë lodhje dhe mundim në ditën e kiametit përderisa krijesat e tjera janë të stresuara dhe janë të lodhura dhe janë shumë të frikësuara sepse nuk e din se çka po bëhet me to. Bile pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam dashurin për hir të madhit Allah azza wa jall e ka renditur edhe një prej 7 shkallëve apo 7 llojeve të cilat do t'jen prej personave më të lumtur në ditën e kiametit respektivisht do t'jen të qetë prej mundimeve të ditës e kiametit dhe do t'jen në hijen e arshit madhit Allah Azza wa Jall e njëri prej këtyre 7 personave si që ka ardhur në hadith të vërtet të Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallem wa rajulanit e hab في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ضد personat cilet janë dashur për hatër të madhit Allah janë bashkuar për hatër të madhit Allah dhe janë ndar për hatër të madhit Allah është fjala i kanë ndar kaderi Allahut azza wa jall trupat e tyre janë nda por shpirtat e tyre nuk ndahen Ata lutën njëri për tjetrin dhe nuk e harrojnë njëri tjetrin Sepse trupat nga një herë largohen Por shpirtat afrohen La ilahe illallah Imam Ahmedi Allahu e pas të më shiruar Thënë të onë e vazhdoj që 25 vite Me u lutur për njerëzit i cilet më ti nuk i kam par Ka për qëllim për njerëzit e mëdhej Të cilet i ka dashur shumë Por ka deri Allahot i ka nda I ka ndar trupat e tyre Por shpirtat e nuk ndahen Sepse i cili është gjall Lutet për ate i cili është i vdekur Apo janë në mërgim janë largë njëri tjetrit E lusin Allahun e madhruar për njëri tjetrin Dashuria për Allahun është ëmbëlsirë dhe kënaqësi e imanit të besimtarit në këtë dunja zëtën ai cili nuk e shion kënaqësin e Allahut kënaqësin e imanit në Allahun e madhruar në këtë dunja nuk e di se çfarë ëmbëlsire tjetër ka shijuar kjo është dashuria më e shajt dhe më e shtrejt dhe më e ëmbla dhe më e vlefshmja dhe më e qëndrushmja derin ditën e kiametit dhe derin gjennet zëtën për këtë dashuri Allahu i madhruar e ka dërguar një melaqe në form të njeriut e cili i ka dal për para një robit të ti që është njës me bo ziaret vla e vetë nga dini islam në një fshat apo qytet jetër bajagi larkë i lodhur dhe i raskapitur pashkon me vizituar vlaun e vetë për hatër të madhit Allah e Allahu po ja dërgon një melaqe e po i thët qka po lyp ku pashkon dhe qka po kërkon në atë vendë atje e pasi përgjigjet se e kam një vla për hatër të Allahut po e boj ziaret e me laqja i thët ashtë e vërtet se nuk ke ndonjë interes
tjetër pas vizite ziaretit për hatër të madhit Allah, i tha po nuk kam asnjë interes tjetër, e me laqa i tha dije pra se une jam i dërguar i Allahut Azza wa Jall për me të përgëzuar dhe me të dhanë mysh dhe tyje se Allahu po të dënë. La ilahe illallah, a ka myshde më të madhe se sa myshdja për gëzimi me dasht i madhi Allah Azza wa Jall. E ate që e dan Allahu, a ka më kodra për te, a ka më vështërsi për te, a ka më mërzi dhe të lashe për te. Allahu na bëft prej atyre të cilet i dan i madhi Allah të bareke wa ta'ala. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam një had në njërën prej haditheve të tija të vërteta është lutur shpesh dhe ka thonë Allahu minjes eluke hubbeke, o zoti jem, une kërkoj prej teje që ti më mdasht muë. E ate që dan i madhi Allah, la ilahe illallah, vërtet e ka ndëruar dhe e ka privilegjuar. Allahu na bëh prej atyre, ja Rabbel Alemin.